Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kuron hemoroidet e jashtme dhe të brëndshme, kjo kur natyrore trajton problemin më të përhapur të shqiptarët. Hemoroidet janë në vena me variqe të rektumit, të vendosura në pjesën më të ullët të rektumit dhe anusit. Ndonjëherë ato fryhen, kështu që kur zorë zbrazet, morët e venave tensionohen tepër, hollohen dhe iritohen. Kur këto vena fryhen, fillojnë të rrjedhin gjak, kruhen ose lëndohen. Ne i quajmë ato hemoroide. Ne i ndajmë ato në hemoroide të brëndshme dhe të jashtme. Shumë gjakderdhje të kuqe, të cilat mund të shihen në ashqitje ose në letrën e tualetit, tregojnë në prozencën e këtij problemi. Ose ndjeshmëria ndaj dhimbjeve kur zbrazni zorrën. Entje të dhimbshme ose të nyje dhe afër anusit janë të gjitha shenja që tregojnë se ju jeni duke vuajtur nga hemoroidet dhe duhet të tregojeni të kujdesshëm me gjendjen tuaj shëndetësore, pasi nëse e lini pasdore, gjendja juaj do të agravojë dhe shëndeti juaj do të rëndohet ndjeshëm. Hemoroidet të brëndshme janë të vendosura thellë në zorrën e trashë dhe ju nuk mund t'i shihni ose t'i ndjeni ato. Ato nuk janë të sëmura dhe e vetmja shenjë e ekzistencës së tyre është gjakderdhja e zbrazjeve të zorrëve, e cila mund të bëhet shqetësuese në disa raste. Ndonjëherë ka prolaps, do me thënë ato zbresin në anus, kështu që atëherë ato janë shumë të dhimshme dhe ju mund t'i ndjeni ato. Si rregull, hemoroidet të tilla do të të rriqin me kalimin e kohës, për ndryshe mund të vendosni përsëri në vendin e vet. Hemoroidet e jashtme janë të vendosur në anus dhe kryesisht janë të dhimshme. Nëse hemoroidet e jashtme, kur bie në kontakt me zorët, mund të shihni ato dhe të ndjeni. Kjo gjendje e dhimshme, quajtur tromboz, mund të ndryshojë ngjyrë në të purpurt ose blu. Këto hemoroide nuk janë të rrezikshme dhe zakonisht duken brenda një jave. Nëse dhimbja është e padurueshme, mjeku juaj mund të heqë gungën me një proces të thjeshtë në zyrë. Për hemoroidet e jashtme, gjeni një patate dhe hidhni 50 ml vaj ulliri. Përmbajtje vendosen në garze sterile. Kjo salcë vendoset në anus të qëndrojë brenda natës dhe për hemoroidet e brëndshme e prini pataten në feta të vogla. Futni një copë patate në madhësi të përshtatshme në vaj ulliri dhe vendoseni në anus para se të shkoni në shtratë. Më pas flini. Mos u friksoni, në mëngjes pjesa e patates do të zbutet dhe do të hiqet së bashku me jashtëqitjen. Kjo është një mënyrë alternative e trajtimit të hemoroideve, por gjithsesi, nëse ju keni probleme të rënda, është shumë e rëndësishme të shkoni tek mjeku dhe të bëni trajtimet më të specializuara të tyre. Hudra është një produkt shumë efikas në trajtimin e hemoroideve. Edhe pse në fillim do të mendoni se hemoroidet nuk mund të shëroheshin, mirë po pas informacionit se si shkaktohen do të kuptoni se hudra jo vetëm që shëron, por edhe i parandalon hemoroidet. Hemoroidet janë në përbërje të venave që ndodhen në kanalin anal, ndërsa funksioni tyre primar është kontrolli i jashtëqitjes. Andaj pasi ti irritoni ose ti merrni ndezjen, i quajmë hemoroide. Mënyra e parë e përdorimit të hudhrës është supersioze. Kjo ndodh në mënyrë që me trajtimin e hemoroideve me hudhër, pasi që është metoda më direkte, më e shpejtë dhe më efikase. Para se të filloni në trajtim të tillë të hemoroideve, duhet të kuptoni se sa do të merrni ndezjen dhe çfarë mund të bëni për të lidhur këtë. Sipas disa studimeve, hemoroidet fitohen kur njerëzit shtyjnë jashtëqitjen, pastaj ato krijojnë presion të lartë të hemoroideve dhe kjo është arsyeja pse fryhen. Arsyeja pse i shtyjmë në tualet është zënia kaps. Andaj, hapi parë për shërimin e hemoroideve është të tilironi nga kapsllëku, ndërsa për të ekzistojnë dy hapa të thjeshtë. Hapi parë është të konsumoni 3 lugë me faralini në ditë dhe do ju ndihmojnë në tretjen e ushqimit. Hapi parë është të pini të paktën 5 gota me ujë në ditë, 3 në mëngjes, pasi që do të zgjoheni dhe pastaj mund të pini sa të doni. Nëse nuk i bëni këto të dyja, e keni të vështirë të liroheni nga hemoroidet. Çdo natë merrni nga një thel pullër të qëruar dhe shtypni një hapje anale, ajca të fillojë të dalë lëngu i hudhrës. Në fillim mund të bëni dhe të keni dhimbje, mirë po pas disa seancash do të ndjeni relaksimin. Hapi tjetër është të hani hudhër të gjallë pasi që hudhra ka cilësi kundër ndezjeve, ndërsa hemoroidet janë një lloj ndezjes. Para se të hani hudhër duhet të hani diçka tjetër pasi që hudhra mund të zgjojë stomakun tuaj ndërsa është i zbrazët. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like
dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Hemoroidet prekin 50% të popullsisë pas moshës 50 vjeçare. Mund të jenë të brendshme ose të jashtme, dhe ndonë se rallë e rëpranija e tyre mund të jetë rrezikshme, dhe gjithashtu edhe për shëndetin tuaj. Ato shkaktojnë shqetësime për këto që është prekur prej tyre. Por çfarë janë hemoroidet? Hemoroidet janë jashtëk të indeve që normalisht ndodhen në arteriet e brendshme të rektumit. Puna e tyre është të rregullojë terminencën, entjen dhe deflamimin sipas nevojës. Kështu që termi është përdorur në mënyrë të paishme për të përcaktuar sëmundjet që ndodhin kur venat hemoroidale fryhen dhe shtrihen te mase, duke e rritur edhe varietetet. Kjo është një patologji më e shpeshtë në kanalin anal. Rezulton se çdo njeri është i prekur një herë në jetë nga to. Nga statistikat, gjysma e popullsisë perëndimore pas moshës 50 vjeçare vuan prej tyre. Por çfarë i favorizojnë hemoroidet? Në të shumtën e rasteve hemoroidet qëndrojnë në vendin e tyre pa shkaktuar ndonjë shqetësim, por mund të ndodhë që indi të shtohet dhe të bëhet i dhimbshëm. Disa kushte mund të favorizojnë në fillimin e problemit: obezitetin, sforcimin gjatë lëvizjes së zorrëve, shtatzania, të qëndrosh për një kohë të gjatë ulur, kapslëku ose diareja kronike. Gjithashtu duke u plakur indet tona dobësohen dhe deformohen, duke rezultuar në prolapsin e mureve anale. Hemoroidet duket se kanë origjinë gjenetike. Së fundmi ata që vuajnë nga koliti ulcerativ, sëmundja e kronit ose sëmundjet e tjera kronike të zorrës janë në rrezik të madh për të çrregullime të bezdisshme. Disa ushqime mund të përkeqësojnë hemoroidet: alkooli, kafeja dhe çaji, çokoladat, pijet e gazuara, ushqimet shumë të kripura, erzat, ushqimet pikante, ushqimet yndyrore. Duke qenë një gjendje inflamatore, është mirë të shmangni të gjitha ushqimet që mund të shkaktojnë ose të përkeqësojnë inflamacionin. Ka dy lloje të hemoroideve, të brendshme dhe të jashtme. Të parat janë padyshim më të bezdisshme, sepse formohen në rektum, ku nuk ka qendër dhimbjesh. Kjo mund të shkaktojë gjakderdhje, zakonisht lëngush me ngjyrë të kuqe. Në disa raste hemoroidet e brendshme mund të dalin nga anusi. Hemoroidet e jashtme zhvillohen në lëkurë rreth nofullës dhe mund të jenë jashtëzakonisht të dhimbshme, veçanërisht në qoftë se ato formojnë një koagulim gjaku brenda. Zakonisht tremboza zgjidhet me simptoma të brendshme një ose dy javë, por dëmtimi i lëkurës mund të shkaktojë probleme higjienike. Rallë nuk mund të shkaktojë hemoroidet edhe humbje të madhe të gjakut. Në këtë rast mund të rrezikoheni nga anemia ose një gjendje tjetër dobësie, pasi qelizat e kuqe të gjakut nuk janë të mjaftueshme. Për shembull, hemoroidet e brendshme mund të mbyten nga muskujt anësor dhe pasoja e derdhjes së gjakut jetë më e madhe. Kjo mund të çojë në formimin e mpiksjeve, infeksioneve dhe në rastet ekstreme gangrena. Është e rëndësishme që kur shfaqen gjakderdhjet të shikohen nga mjeku, pa marrë parasysh që bëhet fjala vetëm për hemoroidet. Gjakderdhja mund të jetë edhe shkak i kancerit të zorrës së trashë. Dhimbja shpesh lidhet edhe me hemoroidet e jashtme, në rastet e tjera mund të rezultojë me larje të lëkurës ose me një fistulë anal. Në të shumtën e rasteve hemoroidet mund të kurohen në shtëpi, duke ndjekur disa rregulla të thjeshtë. Së pari, shmangni lojën dhe qëndroni ulur shumë i gjatë. Kur jeni në një karrige, ju duhet të përdorni një jastëk. Të pini më shumë se 2 litër ujë dhe duke ngrënë një sasi të mirë të fibrave ndihmoni për të shmangur kapslëkun, gjë që përkeqëson simptomat. Për sa u përket hemoroideve të jashtme, studimet tregojnë se kulmi i entjes dhe i dhimbjeve verifikohet 48 orë pas fillimit të simptomave dhe zgjat brenda 4 ditëve. Ndërkohë, këshilla që mund t'i bëni larjes së shpesh lokale me ujë të nxehtë, sepse relakson muskujt. Disa ilaçe mund të lehtësojnë shqetësimet, por nuk ka efekt për një periudhë të gjatë. Në raste më të rënda, mjekët mund të këshillojnë kirurgji për të hequr hemoroidet. Është e mundur të parandalohen hemoroidet duke ndjekur disa rregulla të thjeshtë të sjelljes. Së pari, është thelbësore të pini shumë ujë dhe të keni një dietë të pasur me fibra, me fruta dhe perime të freskëta. Bishtajoret dhe kokrat e plota janë një zgjidhje shumë e mirë. Është mirë që fibrat të mos mungojnë në ushqime për të shmangur probleme serioze. Këshillat të tjera duhet të shmangni qëndrimin ulur për një kohë të gjatë. Për të shmangur probleme të zorrëve, shkoni në banjo sapo të ndjeni stimulimin, pa u sforcuar dhe pa ushtyrë, edhe bëni aktivitete fizike. Kjo fundit është shumë e rëndësishme sepse ndihmon në mbajtjen e traktit të tretjes në gjendje më të mirë dhe mban peshën në kontroll. Kileshtes në fakt
rëndoj në pjesën e poshtme të venave, duke shkaktuar gështu hemoroide më të mëdhaja. Si ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.